بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريمة سجتمون ين وتن پر الله فشبلوت درسا پر شندهت تونا ين پر زوترين نيرزيمت پر محمد عليه الصلاة والسلام پر فاميلين پر شوكت dhe të gjitha ata që e pasojnë në rrugën e tij gjernëmshëm. Ndëruar vëllezër dhe motra, paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin me ju kudo që jeni. Është natësi e imja që të jem prapë me ju në këtë muaj të bekuar për të shpjeguar diçka nga feja e Allahut te bareke ve teala. Meqense është bërë tashmë si një lloj traditë që pjesën e parë të këtij emisioni t'ia kushtojmë një këshillë së ligjërat e rasti. Unë kam dashur që sot për ju të zgjedh një hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam, cilin e lexojmë dhe e dëgjojmë shpesh, por që ndoshta nuk kemi ndalë shumë tek domethënjet cilat fshihen në të. Fjala është për hadithin në cilin pejgamberi alayhi salatu wassalam na mëson se si djajt prangosin gjatë muajit madhërishëm të Ramazanit. Është një hadith që transmetohet në versionet të ndryshme dhe që gjendet në libra të ndryshme, Buhariu, Muslimi dhe shumë të tjerë transmetojnë në libra dhe punimet e tyre. Pejgamberi alayhisalatu wassalam do të zgjedhën versionin cilin e kanë transmetuar Buhariu dhe Muslimi. Ka thënë: idha kana Ramadan futihat abwabur rahma, kur të vijë Ramazani, hapen dyert e mëshirës. Wa ghulliqat abwabu jahannam, ndërsa mbyllen ato të jahannamit. Wa sulsilati shayatin, ndërsa djajt lidhen në zinxhir. Pra, është ky hadith me këtë kuptim, me këtë domethënie, por që është transmetuar në forma dhe mënyra të shumta. Sigurisht se ajo që është si tem cilin e ngjall ky hadith ka të bëj me një pyetje të cilën vetvetiu e shtrojmë. A thua vallë, nëse djajt, shkaktarët kryesor që devijojnë njeriu, prangosen gjatë muajit madhërisëm të Ramazanit, atëherë kush është ai që e devijon njeriu? Nëse djajt janë të prangosur në këtë muaj, nëse djajt janë të lidhur në zinxhir në këtë muaj, atëherë cilët janë ata shkaktar që e devijojnë njerin? Pse njerëzit vazhdojnë edhe gjatë muajit madhërisëm të Ramazanit të bëjnë mëkate? Madje nuk janë vetëm ata të cilët nuk agjerojnë, por ne vërejmë se edhe nga ata që janë përgjigjur thirrjes së Allahut te bareke ve teala për të agjeruar, ka që bëjnë lëshime, ka që bëjnë gabime. Atëherë cila është domethënia e këtij hadithi? Çfarë në të vërtetë nën kupton prangosja e djajve? Kush janë ata djaj që prangosen, edhe cilat janë mënyrat me cilat besimtari mund t'i rezistoj çfarë do cytje ose provokimi ose ngacmimi, qoftë nga djajt, qoftë nga shkaqe tjera, gjatë muajit madhërisëm të Ramazanit? Në radhë të parë do doja që nderuar vëllezër dhe motra t'ju përkujtoj se ky hadith në të vërtet, para se gjithash, shpalos para nesh një nga ato mirësit e panumërta të Allahut të bareke o të alam. Madje vetë hadithi ka arë në kontekst të numrimit të disa prej mirësive të Ramazanit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, si që është transmituar në verzionet tjera, me rastin e ardhjes së muajit të Ramazanit, i ka tubuar sahabët dhe i ka këshiluar, u ka thënë: e takum shahrun mubarak, faradallahu fihi siyam, ka ardhë një muaj i madhërisëm për ju, një muaj i bekuar, muaj në të cilin Allahu ka obliguar agjerimin. Pastaj ka filluar i ka numruar to mirësit që disa i përmendëm ne, se hapja dyrve të xhenetit, mbyllja dyrve të xhehenamit, prangosja e djajve, pastaj lirimi ose amnistimi nga zjarri i xhehenamit. Pra ky hadith ose kjo karakteristikë e Ramazanit, prangosja e djajve,
ka ardhë në kontekst të mirësive të Allahut të bareke o të ala ndaj nesh. Dhe ne, para se gjithasht, duhet të falenderojmë Allahun Gjelle Valam, nga se Allahun në ka kryuar një klim të atil në këtë muajt madrëshëm, që ne të adhurojmë dhe të mos ndahemi adhurimit të tim. Por, në ruar lëzër, kush prangoset nga djajt? Në këta ditë, pejgamberit, alayhi salatu wassalam, është përmendur se djajt lidhen në zinxhir ose djajt prangosen. Por për shkak të versioneve tjera të hadithit, për shkak të formave tjera në të cilat ka ardhur prangosja ose lidhja e djajve në zinxhir, dietarët kanë ndarë mendime të ndryshme. Kanë thënë se një grup dietarëve kanë thënë të gjithë djajt prangosen. Të gjithë djajt prangosen. Ndërsa ajo që vazhdon të jetë si shkak i devijimit të njerëzit janë vezveset që vijnë nga djajt. Pra, sipas një mendimi të dietarëve, të gjithë djajt prangosen. Ndërsa devijimi ose shkaku pse njerëzit vazhdojnë me gjunahe gjatë muajit madhreshëm të Ramazanit është për shkak se janë në ndikimin e vezveseve të djallit që i ka ushtruar tek njeriu para ardhjes së muajit madhreshëm të Ramazanit. Një grup tjetër i dietarëve thotë se jo të gjithë djajt janë të prangosur, nga se në disa hadithet pejgamberit alayhi salatu wassalam ka ardhur një shprehje wasufidet maradatu shayatin, dhe ata djajt, shejtanët e tërbuar prangosen. Pra, sikur në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam është bërë një lloj veçimi, jo të gjithë djajt prangosen, por prangosen vetëm ata që janë problematik ose djajt e tërbuar. Ka dhe mendime tjera që thonë se nga ky hadith pejgamberit alayhis salam përjashtim bën iblisi, nga se siç e dini iblisi i mallkuar ka kërkuar nga Allahu te bareke ve teala që ta afatizoj gjerë në amshim. Qale anzirni ila yawm yub'athun, qale innaka min al-munzirin. Djalli i tha Allahut më afatizo, më bët jetoj derin ditën e kiametit. Dhe Allahu i tha ti do të jetosh, ti do të jesh prej atyre të afatizuarve. Nga ky ajet kuranor, disa dietarë kanë kuptuar se në këtë hadith pejgamberi e sallatu selam nuk kanë edhe iblisi. E ka dhe mendime tjera që thonë se me këtë hadith pejgamberi e sallatu selam synohen vetëm ajo pjesë e djajve që mundohen të vjedhin lajme nga qiell. Pastaj dietarët kanë diskutuar se çfarë nënkuptojmë me prangosje. Ne e dimë që pranga nënkupton ti vësh dikujt diç në dorë ose në këmbë, zinxhir ose diç që e lidh atë dhe nuk e le të lëviz. Një grup i madh i dietarëve kanë thënë se qëllimi me prangosje është prangosja e vërtet, prangosja e hekurt. Pra, prangosja me zinxhir të hekurt, nga se siç edhe përmendëm ne në hadithin bazë që e morëm nga Buhariu dhe Muslimi, wasul silati shejatin, dhe djajt lidhen në zinxhir. Pra, është për qëllim ajo domethënia konkrete. Por ka një grup tjetër i dietarëve që po kështu nuk janë pak, kanë thënë se është për qëllim kuptimi abstrakt. Pra, me prangosin e djajve nënkuptohet pa aftësia e djajve për të ndikuar tek besimtarët. Sidoqoftë jetë, janë mendime të cilat nuk kanë kundërthënje ndërmjet tyre. Për arsye se edhe në rastin e parë, nëse themi se kemi të bëjmë me prangosje të vërtet, me prangosje të hekurt, prapë qëllimi kryesor është që të mos dëmtohet besimtari. Pra, këto dy mendime përputhen me njëra tjetrën në këtë aspekt. Por atëherë, në ruar vëllezër, pas kësaj, a thua vall, nëse djajt janë prangosur dhe nuk kanë mundësi që ta dëmtojnë njerin, atëherë, cilat janë ato shkaqet që vështruan nga ajo që përmendëm më parë e devijojnë njerin? Në radhë të parë është djalli mallkuar iblisi, i cili vazhdon që ta luajë rolin e tij famkeq
edhe gjatë muajit madhërishëm të Ramazanit. Pastaj, nëse gjithë një referohemi mendimeve që përmendëm më parë, nëse anojmë ka mendimi se jo të gjithë djajt prangosen, atër kjo pjesë e pa prangosur e tyre, janë ata që i devjojnë njerëzit. Por, nëse dhe i përjashtojmë të dy opcionet e para, atër ajo për çka dietarët janë unanim, se ndikon në devijimin e njerëzve, në radhë të parë ka të bëj me vezveset e djalit. Djali për gjatë 11 muajve ushtron një ndikim të madh tek njeriu dhe ky ndikim e bën që ai në të vërtetë ta arrobroj njeriu. Edhe gjatë muajit madhërisht të Ramazanit, nëse nuk ka kontakt fizik me të, atëherë djali ndikon në kuptim të vezveseve. Pastaj është ajo që Allahu ka quajtur në Kur'an nefsi i keq, nefsi që urdhëron për të keq, është egoja e njeriut, është smira, është urrejtja, është xhelozia, janë ato tiparet negative të cilat e devijojnë atë. Pastaj janë djajt nga radhët e njerëzve, janë shoqëria e keqe, ata që e devijojnë njeriun, sikur që janë edhe shprehit ose tiparet negative që i përmendëm. Për të mos zgjatë shumë, do doja të ndërua vëllezër dhe motra që të përmend disa gjëra të cilat janë një lloj rrethoje e karakterit dhe besimit besimtarit, qoftë nga djajt, qoftë nga cytjet apo provokimet e tyre. Në radhë të parë është nevoja e para përgatitjes për muajin e madhërisht të Ramazanit. Jo rastisht përmenda veset e djallit. Nga se nëse besimtari nuk ruhet për Ramazan, para Ramazanit, kjo nënkupton se ai do të jetë viktimë e djallit edhe gjatë muajit madhërisht të Ramazanit. Kjo sikur e dikton një nevojë që ne për të përgatitur para Ramazan duhet që një 2 ose 3 muaj më parë kujdesemi intenzivisht për moralin ton, për karakterin ton. Ndoshta nderuar vëllezër dhe motra, këtu qëndron edhe ai sekreti ose ai arsyeja se pse gjeneratat e para, sahabët radiallahu anhum, janë përgatitur plot 6 muaj për ardhjen e muajit madhëshëm të Ramazanit. Pra është një thirrje, një kërkesë që ne të përgatitemi për Ramazan. E dyta ka të bëj me përkushtimin tonë ndaj adhurimit. Kanë thënë një grup i dietarëve se me këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam ne kuptojmë nga ky hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam se përkushtimi ndaj adhurimit është ajo gjëja e cila i ja pamundson djallit depërtimin tek njeriu. Ju e dini që njeriu kur agjeron nuk ha, nuk pi, dhe me këtë mbyllen edhe damarët e tij ngushtohen, atë sa djalli nuk mund të depërtoj. Dhe pikrisht kësaj janë referuar për të thënë se është agjerimi, është falja, është namazi, është lidhje me Allahun te bareke ve teala, ajo që besimtarin e bën më të kujdesshëm. Me këtë sikur kanë thënë dietarët se jo të gjithë besimtarët janë të mbrojtur nga djalli. Ose si pas një verzionit cërin e jep Bedrudin el Ajni, një komentuës si Sahihut Buhariut, ka thënë se ata që janë të privilegjuar, ata që janë nderuar, që janë graduar me këtë mirësi nga Allahu te bareke ve teala, janë vetëm ata që kujdesen për agjerimin e tyre. Pra nëse një njeri agjeron, por nuk i ka braktis fjalët e këqija, pra nuk i ka kryer agjerimin në përputhje me rregullat dhe etiken, atër ky njeri nuk ka garant se do t'jetë i mbrojtur nga djale. Pastaj, përveç kësaj kemi edhe shkaqe tjera që do të thotë nxisin njeriu për të bërë mëkate. Jo detyrimisht është djale ai që çdo herë devion, por janë edhe gjëra tjera, janë gjëra që e nxisin epshin tek ai. E kjo është ndëruar vëllezër dhe motra një thirrje që ne të largohemi prej atyre gjërave që ne nxisin epshin. Për shembull, mjetet e informimit, për shembull televizioni ose rrjetet sociale ose gjëra tjera në të cilat besimtari mund të infektohet,
mund të shosh pa mjelakuriqe, ose mund të hasësh në skena, ose nga film, ose seriale që e nxisin epshin dhe kësisaj, kjo mund të jetë shkak për devijim. Dhe për fund për të mbyllur këtë, si këshill ose si porosi do të ishte që t'i kushtojmë rëndësi të madhe edhe shoqërisë, nga se ndonjëherë shoqëria keqe e kryen atë punë të cilën djalli nuk e kryen dot. Pra ata e devijojnë njeriun edhe atëherë kur djalli nuk është prezent. Elus Allahun te bareke ve teala të na mundësoj të jemi për atyre të cilët agjerojnë me agjerim të plot, me agjerim përputhje me rregullat dhe etikën. Elus Allahun që të na lehtësoj agjerimin dhe të na shpërblej për agjerimin ton. Faleminderit.